Ramazani është muaja e adhurimit ndaj Zotit, reflektimit për të qenë më të dashur dhe sakrificës për të qenë pranë të uriturve. Një musliman që do të agjëroj në këtë muaj, duhet të përgatitet shpirtërisht për devotshmërinë e tij dhe fizikisht për shkak të privimit me vedije nga ngrënia dhe pirja prej agimit deri në perëndim të diellit. Mëngjesi herët i së mërkurës, syfyri duhet të konsumohet brenda orës 03:21 minuta, ndërsa iftari, mbyllja e ditës së parë të agjërimit, do të jetë mbrëmjen e smërkurës në orën 19:59 minuta. Për besimtarët musliman dhe përfaqësuesit e këtij komuniteti, muaji i Ramazanit i bën qytetarët më të ndjeshëm dhe paqësor. Agjërimi nuk është vetëm që njeriu të qëndroj pa ngrënë papir gjatë ditës, por ne agjërimin më të mirë dhe më të voliçëm dhe më me benefit lart, ne konsiderojmë agjërimin i cili dhe me shisat tona ne agjërojmë ndaj së keqes. Pra, nëse jemi më të vetëpërmbajtur me gjuhën, me shikimet, me dorën, me këmbën, me gjithë shisat tonë, pra në raport sa agjërojmë me këto shisa, aq e kemi çuar në vend agjërimin. Ylli Cikalleshi, kancelari i Komitetit Musliman të Shqipërisë, ka dhe një sugjerim për ata që do të agjërojnë për herë të parë. Dhe t'i agjërojnë për herë të parë, i garantoj që do jetë një kënaqësi e veçantë, për shkak se do ndjej kënaqësinë e të agjëruarit. Do t'i jetë shumë e lehtë, ju garantoj për këtë. Ne për shembull kemi agjëruar në ditët më të nxehta të vitit, siç është muaj gusht, korrik, dhe pa e kuptuar fare në fillimet, ndoshta kemi pas pak, por pa e kuptuar fare, kemi parë se në mënyrë shumë të lehtë dhe shumë me kënaqësi të veçantë, domethënë, e kemi përmbyllur me sukses muajin e Ramazanit. Sugjerohet që agjërimi të ndiqet edhe nga një dietë e pasur ushqimore. Rekomandohet që në syfyr të konsumohen ushqime me karbohidrate, që dita të jetë me energjike, ndërsa në mbrëmje iftari çelet me ujë dhe më pas supë, rekomandohen zarzavate apo mishë.